Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshirëplotit. Përshëndetje të dashur shikues të dëgjues të nderuar të Radio Televizionit Online, Drita e Kuranit. Falënderimet dhe lavdrimet tona shkojnë për Allahun e Madhëruar, i cili është një dhe i vetëm. As ka lindur kënd, as nuk është i lindur prej kujt, dhe as kush në gjithësi nuk është i barabartë me Allahun. Përshëndetje dhe salavatet tona shkojnë për profetin Muhammed, për familjen e tij të pastër, për shokët e tij të zgjedhur dhe për të gjithë pasuesit e rrugës së tij deri ditën e fundit. Shikues dhe dëgjues të nderuar, ju përshëndes me përshëndetjen e bukur të Islamit, përshëndetjen e paqes, paqe për të gjithë ju. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, begatia dhe mëshira e Allahut qoftë mbi ju. Jemi sërish sot me rubrikën Kurani dhe shoqëria, ku në këtë rubrik të sjell temën Kurani deporton në të gjitha udhët e jetës. Është pikërisht Kurani famlar, ky libër i shenjtë i Allahut të Madhëruar, i cili deporton në të gjitha udhët e jetës sonë. Është një mrekulli, është një libër që do të qëndrojë i pandryshueshëm deri në fund të kohës dhe të botës, siç njihet nga nesër dita e gjykimit. Si një musliman që lexon këtë libër të shenjtë të Allahut të Madhëruar, unë me të vërtet, besoj sa i deporton në të gjitha udhët e jetës. Ai është shpëtim për botën tjetër, jo vetëm për muslimanët besnik, por për të gjithë njerëzimin. Kurani famëlar merr përsipër udhëheqje drejt përsosjes së njerëzit. Përsosurinë në këtë rast do të thotë afrimi i vërtet me Allahun e Madhëruar. Sigurisht, Kurani është shpallur 14 shekuj më parë. Brenda 100 vjetësh, një gjuhë, një kulturë, një qytetërim, një shkollë e mendimeve, një ideologji dhe një kom pëndryshon, kurse Kurani mbetet i njëjt, i pagabueshëm, i pandryshueshëm, ashtu si që shpallë profetit Muhammed, paqja dhe bekimet e Allahut, që ofshin mbi të dhe mbi familjen e tij. Çfarë është arritur në të kaluarën dhe çfarë mund të arrijet në shekullin 21 e në vazhdim? Dikush mund të quaj aksharitje një mrekulli të shkencës. Ne i dëshmojmë arritjet e mrekullueshme në çdo udhë të jetës. Ndoshta kemi fituar arritjet më dha në jetën tonë të përditshme. Askush nuk mund të arrijë dimensionet e njerëzimit dhe shpejtësinë revolucionare të inteligjencës dinamike njerëzore. Cilat ligje të jetës mund ta ushqejnë dhe t'ia shquajnë etin njerëzit përveç Kuranit Kerim? Ne i shohim kombët e qytetëruara të bëjnë ndryshime në kushtetutat e tyre në çdo 5 vjet, për shkak se ligji i vjetër ose ligji i mëparshëm nuk është i përshtatshëm tashmë me kohën. Për këtë arsye, në kushtetuta bën ndryshime dhe ndreqje të nevojshme. Megjithatë, çdo vend ka kushtetutën e vet dhe ajo kushtetutë nuk zbatohet në ndonjë vend tjetër. Kombët e zhvilluara janë të detyruara që të kenë kushtetutën e tyre. Në Europë, Kushtetuta franceze nuk e merr për mirë atë në shtetin britanik. Çdo shtet, për shembull India, Kina, Japonia e vendet të tjera arabe, kanë kushtetutën e vet të veçantë, kanë kodin e saj të jetës. Për shembull, le të themi se amerikanët gjejnë një kod dhe deklarojnë si një element të përshtatshëm për strukturën e tyre të jetës. Kjo nuk do të thotë se ai është i drejtë për të gjithë. E ngjashme me këtë, ishte edhe arsye që britanikët nuk mund ta gjenin kushtetutën franceze në përputhje me jetesën e tyre. Allahu i plotfuqishëm e ka zbritur librin e tij të shenjtë, Kuranin famëlart, profetit ton Muhammed, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij për të gjithë njerëzimin. Kurani ka 114 sure. Këtu unë dua të sfidoj të gjithë kundërshtarët dhe armiqt e Kuranit për të më dërguar një ajet të vetëm që është vjetëruar dhe i dëmshëm për një person të vetëm në botë. Padyshim, i tërë libri është i dobishëm dhe i zbatueshëm edhe te popujt më të mëdhenj dhe të zhvilluara të botës. Unë jam e sigurt se klasa punëtore do të gjejë mbrojtjen, rregullat, begatinë e shpëtimin e saj në këtë dhuratë të shenjtë të Zotit të Madhëruar dhuruar njerëzimit. Vetëm njerëzit arrogant dhe ignorant ngrenë kundër zbulesës hyjnore. Ignoranti nuk e di se çfarë është vërtet e dobishme dhe çfarë është e dëmshme për të. Por njerëzit e dije se kanë vlerësuar shpalljen dhe çdo njeri duhet ta pranojë faktin se Kurani i famëlart ka mbetur i pandryshuar dhe i vërtet, ashtu siç u shpall profetit tonë të nderuar Muhamedit, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij.
Të shquajturit intelektual më kot janë përpjekur për të sjellë disa ndryshime në këtë libër të shenjtë. Unë ju lutem të sjellni një ajet, a një sure më të mirë se Kurani, ose të ngjashme me të. Sfidoi të gjithë botën për të sjellë një varg të ngjashëm me ajet të Kuranit Kerim, por jo vargjet satanike, Allahu i mallkoft ato vargje. Kurani është një libër i shenjtë dhe jashtëzakonshëm. Është i ruajtur nga Allahu i madhruar, siç thot ai në këtë ajet kuranor. Bismillahirrahmanirrahim. Ne e kemi shpallur këtë Kuran dhe ne do ta mbrojmë atë. Lexojmë në surën Hijr në ajetin 9. Të dashur shikues, dëgjues të nderuar, me këtë ajet kuranor ne mbyllim edhe temën për ditën e sotme në rubrikën Kurani dhe shoqëria, duke folur Kurani dëpërton në të gjitha udhët e jetës. Inshallah do të vazhdojmë me pjesën e dytë të kësaj teme në emisionin e ardhshëm. Ndajemi së bashku, si gjithmonë përshëndetjen e bukur të Islamit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, begatia dhe mëshira Allahut qoftë mbi ju.